Be careful. Băi cuides. Băi cuides. Be careful driving. Duhet të jeni të kujdesshëm në makinë. Duhet të jeni të kujdesshëm në makinë. Can you translate this for me? A mund ta përktheni këtë për mua? A mund ta përktheni këtë për mua? Chicago is very different from Boston. Chicago është shumë ndryshe nga Boston. Chicago është shumë ndryshe nga Boston. Don't worry. Mos u shqetësoni. Mos u shqetësoni. Everyone knows it. Gjithkush e di. Gjithkush e di. Everything is ready. Gjithçka është gati. Gjithçka është gati. Excellent. Shkëlqyeshëm. Shkëlqyeshëm. From time to time. Herë pas here. Herë pas here. Good idea. Ide e mirë. Ide e mirë. He likes it very much. A ti I pëlqen shumë. A ti I pëlqen shumë. Help! Ndihmë. Ndihmë. He's coming soon. Ai vjen së shpejti. Ai vjen së shpejti. He's right. Ai ka të drejtë. Ai ka të drejtë. He's very annoying. Ai është shumë I bezdisshëm. Ai është shumë I bezdisshëm. He's very famous. Ai është shumë I famshëm. Ai është shumë I famshëm. How are you? Si jeni? Si jeni? How's work going? Si po shkon puna? Si po shkon puna? Hurry up. Nxitoni. Nxitoni. I ate already. Un kam ngrënë.
Un kam ngrënë. I can't hear you. Nuk ju dëgjoj dot. Nuk ju dëgjoj dot. I'd like to go for a walk. Dua të dal një shëtitje. Dua të dal një shëtitje. I don't know how to use it. Un nuk di ta përdor atë. Un nuk di ta përdor atë. I don't like him. Nuk më pëlqen ai. Nuk më pëlqen ai. I don't like it. Nuk më pëlqen kjo. Nuk më pëlqen kjo. I don't speak very well. Un nuk flas shumë mirë. Un nuk flas shumë mirë. I don't understand. Nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj. I don't want it. Nuk e dua atë. Nuk e dua atë. I don't want that. Nuk e dua këtë. Nuk e dua këtë. I don't want to bother you. Nuk dua t'ju shqetësoj. Nuk dua t'ju shqetësoj. I feel good. Ndjehem mirë. Ndjehem mirë. If you need my help, please let me know. Nëse keni nevojë për ndihmë, ju lutem, më thoni. Nëse keni nevojë për ndihmë, ju lutem, më thoni. I get off work at 6. Dal nga puna në 6. Dal nga puna në 6. I have a headache. Kam dhimbje koke. Kam dhimbje koke. I hope you and your wife have a nice trip. Shpresoj që ju dhe gruaja juaj të keni një udhëtim të këndshëm. Shpresoj që ju dhe gruaja juaj të keni një udhëtim të këndshëm. I know. E di. E di. I like her. Më pëlqen ajo. Më pëlqen ajo. I'll call you when I leave. Do t'ju telefonoj kur të largohem.
do t'ju telefonoj kur të largohem. I'll come back later. Do të kthehem më vonë. Do të kthehem më vonë. I'll pay. Do të paguaj. Do të paguaj. I'll take it. Do ta marr. Do ta marr. I'll take you to the bus stop. Do të të çoj në stacionin e autobusit. Do të të çoj në stacionin e autobusit. I lost my watch. Kam humbur orën time. Kam humbur orën time. I love you. Un të dashuroj. Un të dashuroj. I'm an American. Un jam Amerikan. Un jam Amerikan. I'm cleaning my room. Po pastroj dhomën time. Po pastroj dhomën time. I'm cold. Kam ftohtë. Kam ftohtë. I'm coming to pick you up. Un po vi të të marr. Un po vi të të marr. I'm going to leave. Do të largohem. Do të largohem. I'm good, and you? Un jam mirë. Po ju? Un jam mirë. Po ju? I'm happy. Jam i lumtur. Jam i lumtur. I'm hungry. Jam i uritur. Jam i uritur. I'm married. Un jam i martuar. Un jam i martuar. I'm not busy. Nuk jam i zënë. Nuk jam i zënë. I'm not married. Un nuk jam i martuar. Un nuk jam i martuar. I'm not ready yet. Un nuk jam ende gati. Un nuk jam ende gati. I'm not sure. Nuk jam i sigurt.
nuk jam I sigurt. I'm sorry, we're sold out. Më vjen keq, janë shitur të gjitha. Më vjen keq, janë shitur të gjitha. I'm thirsty. Kam etje. Kam etje. I'm very busy. I don't have time now. Unë jam shumë I zënë. Nuk kam kohë tani. Unë jam shumë I zënë. Nuk kam kohë tani. I need to change clothes. Kam nevojë të ndryshoj rrobat. Kam nevojë të ndryshoj rrobat. I need to go home. Më duhet të shkoj në shtëpi. Më duhet të shkoj në shtëpi. I only want a snack. Unë dua vetëm një meze të lehtë. Unë dua vetëm një meze të lehtë. Is Mr. Smith American? A është zoti Smith një Amerikan? A është zoti Smith një Amerikan? Is that enough? A është e mjaftueshme? A është e mjaftueshme? I think it's very good. Mendoj se është shumë mirë. Mendoj se është shumë mirë. I think it tastes good. Unë mendoj se ajo ka shije të mirë. Unë mendoj se ajo ka shije të mirë. I thought the clothes were cheaper. Mendova se rrobat ishin më të lira. Mendova se rrobat ishin më të lira. It's further than 2 miles. Është më shumë se 2 kilometra. Është më shumë se 2 kilometra. I've been here for 2 days. Un kam qenë këtu për 2 ditë. Un kam qenë këtu për 2 ditë. I've heard Texas is a beautiful place. Kam dëgjuar që Teksasi është një vend I bukur. Kam dëgjuar që Teksasi është një vend I bukur. I've never seen that before. Unë nuk e kam parë atë më parë. Unë nuk e kam parë atë më parë. I was about to leave the restaurant when my friends arrived.
isha gati të largohesha nga restoranti kur miqtë e mi mbërritën. Isha gati të largohesha nga restoranti kur miqtë e mi mbërritën. Just a little. Vetëm pak. Vetëm pak. Just a moment. Vetëm një moment. Vetëm një moment. Let me check. Më lejoni të kontrolloj. Më lejoni të kontrolloj. Let me think about it. Më lejoni të mendoj për këtë. Më lejoni të mendoj për këtë. Let's go and have a look. Le të shkojmë të shohim. Le të shkojmë të shohim. Let's practice English. Le të praktikojmë gjuhën angleze. Le të praktikojmë gjuhën angleze. May I speak to Mrs. Smith, please? A mund të flas me zonjën Smith, ju lutem? A mund të flas me zonjën Smith, ju lutem? More than that. Më shumë se aq. Më shumë se aq. Never mind. Mos u mërzit. Mos u mërzit. Next time. Herën tjetër. Herën tjetër. No. Jo. Jo. Nonsense. Pa kuptim. Pa kuptim. No, thank you. Jo, faleminderit. Jo, faleminderit. Nothing else. Asgjë tjetër. Asgjë tjetër. Not recently. Jo kohët e fundit. Jo kohët e fundit. Not yet. Jo ende. Jo ende. Of course. Sigurisht. Sigurisht. Okay. Mira. Mira. Please fill out this form. Ju lutemi, plotësoni këtë formular. We hope you enjoyed this preview. To continue listening to this audiobook on Google Play Books, use the link in the video description.